Në Shëngjin kanë bëritur pushuesit e parë më besnikët janë shqiptarët e Kosovës. Këtë vit pushuesit po përballen me rritjen e çmimeve, duke nisur nga dhomat e hoteleve deri te shezlongët. Këtu na tërheq tradita që kemi ka 30 sa vjet që vim vetëm këtu. Çmimet janë më të rritura se sa kanë që para një viti, se edhe vite këtu kena qenë, vitin tjetër. Një shezlong sa kushto? Aktualisht ishte 500 lekë treja. Sa ka qenë vjet? 300. Po çmimet tjera? Mja, si ku do, me thonë drejtën e diferencë e vogël fare. Në Velipoj, dhe këna pas 10 euro, ta shë bujë 25 euro, 30 euro në varë. Shëzlo unë i 500 lek. Të hoteli me më në gjesë me 25 euro. Ja, po ka ndryshu pak si në gjdo ku në botë. Vim vazhdimisht se na pëlqen, është vend shumë i mirë. Po operatorët turistik mohojnë se kanë rritur çmimet për shërbimet dhe restorantet. Tu i kom bajtë një ato çmime, s'ko mujtë mi lëvis fare, po e mbulejmë vetë me imazhin e asaj të fitimit e kina përballu vetë. Po hotelerit të shtijen nga 25 euro e sipër, nuk është se të caktohen, se mbarat sa persone dhe sa ditë, se këshu bëhet, nuk është se kanë çmime standarte. Edhe shazlonët vazhdojnë nga 300 lek, dhe 500 lek, si mas venit. Unë jo do mundohem, po nuk do të levizi për çmimeve që kam pasë me vite tjera, për arsye se nuk e qaj dam të nage, për arsye se është. A i kriz ne edhe nuk po dhoma të vazhdojnë brej me 20.000 lek edhe tu pasi mas situatës, 20.000 lek në ata është ashtë edhe shkojnë dhe dikun 20.000 lek në pikë sezonit. Shëngjini është kthyer në një nga destinacionet turistike më të pëlqyera, nga vendas e të huaj duke shënuar rritje të rezervimeve për këtë sezon.